shkakuj emergjensave të shpeshta që kemi pas, dhe kemi pasur rus pak ma pak, shkaku i sezonës verës, shkaku i pushimeve, për ato dhe është vrejt kjo kanë roa dhe rezervat i gjakut. Gjendja me gjak dhe produktet gjakut për momentin është stabile, pse e kemi bo një ftes për dhurus të vullnetar gjakut, ka qenë sepse kemi pas emergjenca të shtuara ditve të fundit edhe rezervat i gjakut kanë fillu me u zvoglu. Edhe për kundër asaj që ne çdo ditë presim dhurus të gjakut, çdo ditë kemi aksionet për dhurimin e gjakut në për qytete ose në organizatat të ndryshme, por gjatë verës kemi dhurus ma pak, shkaku i pushimeve verore. Kjo dukuri nuk ndodhë vetëm të na në Kosovë, po kjo dukuri është edhe në gjithë botën, pra gjatë verës, gjatë festave, gjatë kohës me borë, apo festat e ndryshme, atëherë veç bjen këto dhurus të gjakut, kemi dhurus gjakut ma pak, kemi ftu dhurus të gjakut, shkaku se është në kufinin e poshtëm gjendja e rezervave, po është vikendi, nuk po dihet e nesër mja qka po sjell, nuk po dim urgjencat, qfar urgjenca kemi. Kemi pas, për shemb, këto grupin A, kemi pas pak ma pak kemi pas grupën A, kemi pas ma pak grupën 0, edhe kjo, shiqo, një dhurus i gjakut mund të dhuroj gjak një herë në 3 muaj mashkujt dhe një herë në 4 muaj femrat. Ndërsa një pacient që është me politrauma, me gjak derdje masive, a mund t'i merë dheri në 60 doza mrena 24 orve. Prandaj, ne mundemi tani me pas, për momentin varsisht prej situatës, varsisht prej pacientit, nuk e dim sa qfar kërkesa kemi dhe sa jo ato kërkesa. Shpresojmë që do të na përgjigjen dhurus të gjakut, për me ndihmu pacientët që kanë nevoj. Gjdo herë kur kemi apelu, ka pas njerëz me vullnet mirë për me dhuru gjak, shpesoj që edhe kësaj herë do t'i përgjigjen ftesës sonë. Prandaj, gjdo qytetar që gëzon shëndet të mirë, i moshës 18 deri në 65 vjetë dhe ka dëshirë, ka vullnet me ndihmu diken që ka nevoj, le të lejmërohet në qendrën matë afert që e ka për me dhuru gjak. Gjaku i tyre është mase i nevojshëm për pacientët që ka nevoj. Transfuzioni gjakut ka çdo ditë nevoj për dhurus të gjakut, po pacientët kanë nevoj për gjakun e tyre.